Pushimi i gjatë po shfrytëzohet për pastrimin e klasëve. Këtë po e bëjnë nxënësit e shkollës fillore në Imfrashëri pasi punëtorët teknik po refuzojnë ta bëjnë punën e tyre. Klasa nuk është edhe aq e pastër edhe pse ne mundohemi shumë ta pastrojmë. Kjo gjendje në këtë shkollë është nga dita e hënë kur punëtorët e kompanisë MSS hynë në grevë pasi për 2 muaj rresht nuk morën paga. Ne nuk kemi të pastruar kurrë dhe nuk pastrojmë kurrë derisa ndërmirret diçka. E përveç që nuk paguhen, këta thonë se nuk dinë më as ku të drejtohen për hallin e tyre. Kompania me nia na matratën komuna në kompani. Këtë telashe e kanë 74 punëtorët teknik të 6 shkollave të Prishtinës. Në djeni për këtë janë edhe në sindikatën e sektorit privat. Për asnjë minut nëse na vanojnë pagat më nuk do të punojmë, na vjen shumë keq për gjendjen çfarë kemi ne për shkolla, sidomos na vjen keq për fëmijët. E nga kompania MSS, drejtori Behxhet Haxholli i tha Klan Kosovës se krejt kjo vonjes pagash ka ardhur pasi komuna e Prishtinës nga qershori ka vonuar pagesën e faturave dhe borxhit ndaj kompanisë. Ndërkaq në komunën e Prishtinës, zyrtarja për informim Miranda Mullafazliu nuk ka mundur të jetë përgjigje pasi si pasaj, drejtori administratës publike Mohedin Nushi ndodhet në udhtim zyrtar.